Përshëndetje ndërruar televizionistë, jemi në edicionin informativ këtu në News 24. Do t'ju njohim tani shkurtimisht me informacionet e fundit. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministri shqiptar Edi Rama kanë zhvilluar një bisedë telefonike, gjatë së cilës Erdogan theksoi forcimin e bashkëpunimit në industrinë e mbrojtjes dhe shprehu besim se Shqipëria do të vazhdojë përpjekjet për të eliminuar ndikimin e organizatës terroriste FETÖ në Shqipëri. Ambasadori turk në Tiranë konfirmoi këtë deklaratë dhe theksoi vazhdimin e partneritetit strategjik. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama kanë zhvilluar një bisedë telefonike ku kanë diskutuar marrëdhëniet dypalëshe, si dhe çështjet rajonale dhe globale, raporton agjencia turke Anadolu. Drejtoria e komunikimit e presidentit turk njoftoi se Erdogan ka thënë gjatë bisedës se marrëdhëniet midis Turqisë dhe Shqipërisë janë në një nivel të avancuar dhe se bashkëpunimi në industrinë e mbrojtjes do të forcohet më tej përmes kontakteve tregtare, ekonomike dhe ushtarake. Presidenti turk u referua përpjekjeve frustruese të organizatorëve atës terroriste FETÖ, si që konsideron ai, për të fituar terren në Shqipëri, dhe shprehu besimin se Tirana do të vazhdoj të punoj drejt eliminimit të strukturës e grupit në arsim shëndetësi dhe fe. Ndërka që ambasadori Turqisë në Tiran ka gan ata gjatë një komunikimi me gazetarët në Korç, konfirmoj deklaratët e presidentit Erdogan. Kërkesa vazhdueshme nga ana presidentit ton për pastrimin organizatës terroriste FETÖ këtu në Shqipëri është bërë në bisedën telefonike. Pa tjetër, partneriteti strategjik do të vazhdoj. E dini se Shqipëria ka bler nga Turqia 3 dronë bajraktar dhe pa tjetër që këto marrëdhënie do të vazhdojnë. Plus kësaj, ju e dini që Turqia është goxha e zhvilluar në fushën e mbrojtjes. Sot kanë qenë 3 dronë, nesër mund të jenë pajisje apo gjëra të tjera. Ambasadori turk luftën ndaj FETÖ e cilëson si një pjesë kryesore të misionit të tij dhe zotohet se kësaj çështje do të shkojë deri në fund. Kryu i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzon kryeministrin Edi Rama se ai dhe familjarët e tij kanë përfituar në mënyrë abuzive dhe të padrejtë 224.000 metra katror tokë në jug të vendit. Ish kryeministri thotë se kjo tokë është përfituar pa asnjë dokument kadastral dhe pa një dokument zyrtar për shpronësimin. Berisha i kërkon Ramës të përgjigjet publikisht për këtë aferë. Sali Berisha vazhdon akuzat dhe pyetjet drejtuar kryeministrit Edi Rama lidhur me tokën që sipas tij ka përfituar në GP. Kreu i PD-s thotë se familjarët e Ramës dhe ai vetë kanë përfituar 224.000 metra katror tokë në një zonë panoramike dhe turistike të Bregut. Pavarësisht se ai është lumturuar me këtë tokë duke mos disponuar asnjë dokument kadastral që dëshmon pronësinë e familjes së tij nga nëna mbi këtë pronë dhe nuk disponon asnjë dokument zyrtar që të faktojë se kjo pron i është shpronësuar familjes së ti nga nëna dhe kushërive të ti nga regjimi komunist. Kreu i Partisë Demokratike vazhdon me një seri pyetjesh të tjera në adresë të Ramës, të cila si pas ti bën me qëllim që publiku të mësoj të vërtetën e plaçkitjes se grabitjes së 224.000 metra katror tokë. Edvin Gjipea, ju në Dacibaon Koprolalike, shkruani se gjukate e Vlorës një pronsin e Petro dhe Spiro Kolekës mbi 22.4 hektar pyll dhe kulota në fshatin Vuno të bashkisë Himar. Nëse keni kurajo dhe guxim, nxire para publikut hartën, sepse ne do nxjerrim dokumenta. A ke ndonjë dokument zyrtar ku të shkruhet se sipërfaqja prej 224.000 metër katror tokë në GP është pronë e gjyshit tënd, Petro Koleka? A mund të gjendet një shtetar, në rastin tënd me ndër shtetar, të marrë 224.000 metër katror tokë pa asnjë dokument kadastral? Në fund, Berisha sfidoi edhe një herë Ramën për t'i dhënë përgjigje pyetjeve të tij. Koalicioni Bashkëfitojmë ka ankimuar në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve rezultatin e zgjedhjeve të pjesëshme në Bashkinë e Imarës. Në zgjedhjet e zhvilluara në këtë bashki më 4 gusht, kandidati i Partisë Socialiste Vangel Tavo fitoi përballë kandidatit të opozitës Petro Gjeguria. Sipas kërkesës ankimore, Koalicioni Bashkëfitojmë thotë se ka ardhur në dijenit fakteve, indicieve dhe ka siguruar provat mjaftueshme lidhur me problematika dhe parregullsitë të rënda të procesit zgjedhor të ndodhura në të gjitha qendrat e votimit të bashkisë Imar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka kthyer përgjigje letrës së kryeparlamentares Spiro Pali për mos mbledhjen e kuvendit në një seancë të jashtëzakonshme për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për mandatin e Olta Gjaçkës.
Në letrën e firmosur nga kryetari i grupit Gazmend Bardhi, nënvizohet se mbledhja e kuvendit në sesion të jashtëzakonshëm është e detyrueshme për kryetaren e kuvendit dhe se sesioni duhet të mbledhet brenda periudhës 3 ditë nga paraqitja e kërkesës. Duke ripërsëritur qëndrimin se sjellja e kryetares së kuvendit është antikushtetuese, në përfundim grupi parlamentar i PD-s ka kërkuar që kryeparlamentarja Spiropali të zbatojë kushtetutën dhe të përmbush me korrektësi detyrimet që burojnë nga dispozitat kushtetuese dhe të rregullore së kuvendit, duke thirrur sesionin e jashtëzakonshëm brenda fatit ligjor të përcaktuar. Reforma administrative territoriale, sipas Ilir Metës, ka rezultuar dështim. Presidenti i Partisë Liris deklaroi se në pushtetin vendor janë rritur shumë shpenzimet buxhetore për personelin, ndërkohë që investimet kanë psuar rënje të madhe. Presidenti i Partisë së Liris Ilir Meta ka përkufizuar si skandaloze situatën aktuale në pushtetin vendor. Në deklaratën për mediat, Meta tha se duke u referuar tregusve të shpenzimeve pas reformës administrative territoriale, është e qartë se ka rritje të madhe të shpenzimeve të personelit, ndërkohë që shihet ulje ndjeshme e investimeve. Nga 19.625 punonjës që kishim qeverisjen vendor në vitin 2015, sot janë 37.108 punonjës. Nga 31.3% e totalit të shpenzimeve për investime që ishte në vitin 2013, totali i investimeve ka rënë theksuar në 23.8% totali shpenzime në vitin 2023. I pyetur nëse SPAK duhet të hetojë mbi procedurat për ndërtimin e tunelit të Llogaras, Meta ju referua deklaratave të ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Ai tha saktësisht se i njëti projekt u shtua fiktivisht mas vizitës që u bë në Turqi me 50 milion euro. Dhe andej nuk erdi asnjë makineri dhe asnjë pajisje shtesë për kundrazi, kompania lokale përsëri bëri punën, por në këtë rast si nën kontraktore. Presidenti i Partisë së Lirisë u bëri apel të gjithë këshilltarëve bashkiake të opozitës të kundërshtojnë me forcë të gjitha projektet e ndyshimta dhe abuzive në çdo bashki që drejtohet nga socialistët. Ndrojmë temën e informacioneve tona, motrat Mariela dhe Antonela Berisha janë shpallur në kërkim për dhunë fizike ndaj një vajze. 24-vjeçaria Klea Prenga poston fotot me fytyrë të dëmtuar dhe shkruan se teksa hante dark, dy motrat i thyen një gotë në fytyrë, ndërsa njëra prej tyre i dërgoi edhe një mesazh kërcënues ku e akuzonte për lidhje me bashkëshortin e saj. Policia ka nisur kërkimet për dy motrat, të cilat akuzohen për plagosje të rënd me dashje të kryer në bashkëpunim. Motrat Mariela dhe Antonela Berisha janë shpallur në kërkim nga policia pasi akuzohen se janë autoret e dhunës ndaj një vajze të identifikuar si Klea Prenga. 24-vjeçaria Klea Prenga ka denoncuar se është dhunuar teksa darkonte në një lokal në zonën e Kodrës së Diellit në Tiranë të martën në 6 gusht. Ajo shkroi për ngjarjen në Instagram ku postoi edhe fotot ku duken qartë plagët që ka marrë në fytyrë. Dikush më goditi nga pas dhe më theu një gotë në fytyrë ndërsa haja. Dëmtimet janë të rënda dhe kam shpëtuar për një qime. Trënditja asaj nate është e paimagjinueshme, shkruan vajza. Prenga shkruan gjithashtu se dy motra donin t'i shkatronin fytyrën dhe imazhin, dhe se njëra prej tyre madje i ka dërguar një mesazh kërcënues pasi është sulmuar. Mesazhi let kuptohet se njëra nga vajzat dyshonte se Klea kishte lidhje me bashkëshortin e saj. News 24 mëson se ngjarja ka ndodhur në 6 gusht rreth orës 21:30 në restorantin luksos në Tiranë. Sapo u njoftua, policia shkoi më njëherë në vendin e ngjarjes, ku kontaktoi shtetasen 24-vjeçare Klea Prenga, e cila ishte dëmtuar në fytyrë dhe tha se ishte sulmuar nga dy motrat, Antonela dhe Marinela Berishaj. Sipas dëshmisë, pasi e kishin goditur me një gotë në fytyrë, motrat Berisha ishin larguar nga ambientet e lokalit. Më njëherë pas ngjarjes, Klea Prenga u transportua nga policia me ambulancë në spitalin e traumës, ku mori ndihmë të specializuar mjekësore dhe aty dha deklarim për policinë në lidhje me rrethanat e ngjarjes së rënd. Policia sekuestroi pamjet filmike në lokal, të cilat tregojnë dhunimin e 24-vjeçares dhe ju ka marrë dëshmi personave që kanë dini për ngjarjen. Policia po punon për lokalizimin e shtetaseve Antonela Berishaj dhe Marila Berishaj, të dyja banuese në Tiranë, të akuzuara për veprën penale plagosje e rënd me dashje e kryer në bashkëpunim. Një autobot që transporton dhe lëndë djekse ka shpërthyer pak pas me zdrege ditë në djeshme në një pikë karburanti në autostradën Tiranë-Durrës, duke lënë pas dy personat lënduar.
Policia tha se ngjarja është regjistruar rreth orës 14 në pikën e karburantit Gega Oil, ku janë lënduar shtetasi të GK 20 vjeç banues në Kamës dhe shtetasi me iniciale EP rreth 35 vjeç të dy punëtorë të karburantit, të cilët janë transportuar në spital për ndihmë mjekësore. Policia tha se ndërhyrja në kohë e shërbimeve zjarfikse dhe policisë ka izoluar flakët duke shmangur përfshirjen nga zjarri të cisternave me karburant. Shpërtimi shkaktoi bllokimin e përkohshëm të autostradës që çon drejt Durrësit, duke shkaktuar trafik automjetesh. Zjarri është shuar tërësisht, lëvizja e mjeteve në dy krahat e autostradës u zhbllokua ditën e djeshme në një kohë të shkurtër. Grupi hetimor po punon ende për zbardhjen e rrethanave të zjarrit. Një tjetër aksident është regjistruar në minierat e Bulqizës. Një minator 33 vjeçar ka mbetur i plagosur rënd, këtë të premten në një nga galeritë e zonës D të minierës. Mësohet se minatori 33 vjeçar me inicialet NA ka qenë në frontin e punës teksa është goditur nga një masiv gurësh. Ai është nxjerr jashtë galerisë nga kolegët e tij dhe është transportuar për të marrë ndihmën e parë në spitalin e Bulqizës. Mësohet se bluzat e bardha të këtij spitali kanë kërkuar transportimin me helikopter drejt Tiranës për shkak të gjendjes së rëndë. Ndërkohë, grupi hetimor ka nisur hetimet për të zbardhur shkaqet e vërteta të aksidentit në punë të 33 vjeçarit. Dy infermierë të azilit privat Roja Moshën janë arrestuar pasi një i moshuar 82 vjeçar vrau me bastun një tjetër të moshuar. Hetimet kanë zbuluar se infermierët nuk njoftuan menjëherë organet kompetente. Autori i vrasjes, i cili ka probleme të rëndësishme të shëndetit mendor, si dhe smundje të tjera bashkëqëruese, është arrestuar dhe akuzohet për vrasje me dashje, ndërsa dy infermierët po përballen me akuzat për pengimin e hetimit. Dy infermierët e azilit privat, ku gjeti vdekje një i moshuar, janë arrestuar të akuzuar për fshehjen e ngjarjes. Nga hetimet janë siguruar prova të mjaftueshme që krijojnë dyshimin e arsyeshëm se dy të arrestuarët në bashkëpunim me njëra tjetrën kanë vendosur të mos njoftojnë organet kompetente për ngjarjen e ndodhur, si dhe kanë kryer veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Dy infermierët nga ana e tyre kanë deklaruar në polici se nuk kishin menduar se kishin të bënin me vrasje. Nuk e menduam si vrasje dhe që duhet të lajmëronim policinë. Menduam që është rrëzuar dhe për shkak të moshës së thyer ka ndëruar jetë. Morëm agjencinë funerale në telefon dhe i kërkuam të marr trupin. Agjencia na tregoi se viktima kishte dëmtime të shumta dhe njoftoi pronarin e azilit. Pronari më pas lajmëroi policinë. Nuk ishte qëllimi ynë që të fshihnim ngjarjen, kanë thënë ato në polici. Detyra e infermierëve gjatë natës në azil është të monitorojnë të moshuarit pasi për shkak të sëmundjeve që kanë, nuk mund të lëvizin dhe mund të shkaktojnë fraktura duke u rrëzuar, por ato nuk mundën ta shmangnin ngjarjen e rëndë që ndodhi natën e kaluar, ku një i moshuar, 82 vjeçar, gjeti vdekjen i goditur nga një tjetër i moshuar. Zydi Sheu qelloi për vdekje disa herë me bastun shtetasin Virgjil Vesho. Ngjarja u regjistrua rreth orës 4 të mëngjesit të së njëjtës në azilin privat Ruaj e Moshën. 78 vjeçari Sheu është vënë në pranga dhe ndaj tij rëndon akuza e vrasjes me dashje, megjithse nuk është i vetëdijshëm për krimin e kryer. Edhe disa orë pas shoqërimit në polici, hetuesit nuk kanë mundur të marrin asnjë dëshmi prej tij. I pavetëdijshëm se ku ndodhi, Sheu ka thënë para oficerëve të policisë gjyqësore Tokfjalçin: "Thoni atij djalit të mos futet më te dhoma ime." News 24 ka mësuar se 78 vjeçari Zydi Sheu jetonte prej një viti së bashku me gruan e tij në azilin Ruaj e Moshën në kryeqytet, pasi djali i tyre jeton dhe punon në Berlin. Sheu vuan nga Parkinsoni dhe demanca, ndërsa gruaja e tij nga Alzheimeri. Edhe viktima vuante nga skleroza dhe rreth orës 4 të mëngjesit ka shkuar te dhoma e 78 vjeçarit, aty ku zuri fill zënka midis tyre. Mësohet se 78 vjeçari ka qenë historian me origjinë nga Kavaja, ndërsa është autori disa librave në këtë fushë. Madje vitin e shkuar është shpallur edhe qytetar nderi i Kavajës, titull që i u dorëzua nga autoritetet lokale bashkiake. Dy ditë pas vrasjes së 38 vjeçarit shqiptar Dritani Idrizi në Itali, policia italiane ka arrestuar 3 shqiptar, njëri prej tyre autori i dyshuar. Ngjarja e rëndë dyshohet se ka ndodhur për shkak të një borxhi prej 5000 eurosh mbrëmjen e së mërkurës në Tavulja. Idrizi u qelua 3 herë me thik, ku njëra prej goditjeve preku atë në pjesën e zemrës, çka ishte fatale për të. Policia italiane ka arrestuar autorin e dyshuar Artur Ceria, si dhe dy familjarë të tij. Në dëshminë e tij, autori ka pranuar krimin, por ka thënë se ka goditur me thik viktimën për të mbrojtur veten dhe familjen e tij, pasi viktima i kishte goditur me sende të forta. Nga përleshja kanë mbetur plagosur edhe 3 persona të tjerë, të cilët kanë përfunduar në spital.
Prej më shumë se një javë, zjarret vazhdojnë të djegin masive të pyjore në Bulqiz, situata më e rënduar paraqitet në zonën e liçenit të zi. Pavarësisht ndërhyrjeve të shumta nga toka, flakët nuk janë vënë në kontroll. Nën prefekti thotë se zjarri ka qenë i qëllimshëm. Zjarret në kurorën e liçenit të zi në Bulqiz kanë dalë jashtë kontrollit, ndërsa autoritetet vendore kërkojnë ndërhyrje nga ajri. E një të situatë paraqitet edhe në masivin pyjor të Zerçanit, me gjithë ndërhyrjen e bërë nga toka për 7 ditë radhazi, ka qenë e pamundur që flakët të shuan plotësisht, edhe të premte janë shfaqur disa vatra të reja zjarrit, të cilat të ndihmuar nga era e fortë e bëjnë të pamundur fikjen e tyre. Nën prefekti i Bulqizës tha se forcat e njësisë operacionale për shuarjen e zjarreve kanë punuar për një javë, por ka qenë e pamundur fikja plotësisht për shkak të terrenit të vështirë. Zyrtari i lartë vendor shpreh se vetëm ndërhyrja nga ajri e ndalon dëmin e madh në këtë zonë, e cila është e vetmja e paprekur në Bulqiz. Ai thotë se zjarret kanë qenë të qëllimshme. Bë gati javë që çdo ditë atje shkojnë forcat të bashkisë, 30 me zjarr fikse, me pijore, me shërbime tjera, po dhe ndihmë kanë ardhur forcat ushtarake të Burrelit, Tiranës. Tereni është i pamundur që t'izolohet për arsye se ka shumë mbetje dryshore. Ndërkaq zjarri rënd ditët e fundit në malin e Tërnovës në Bulqiz ka djegur disa hektar me pyll dhe pemë shekullore. Duke u përgjigjur protestave të fermerëve në Korçë, Ministria e Bujqësisë dhe Ministri Anil Adenaj ka thënë se duhen zgjidhur dy problematika, ajo e formalizimit të tyre si dhe bashkimi i operatorëve. Pas protestave të fermerëve të Korçës për çmimet e ulta të produkteve të tyre bujqësore dhe prodhimet e pashitura, Ministria e Bujqësisë Anil Adenaj tha se zëri i tyre po dëgjohet, por se kusht është jo vetëm formalizimi i tyre, por edhe bashkimi i operatorëve. Emërusi për bashkët është formalizimi i ekonomisë bujqësore dhe mbi të gjitha bashkimi i operatorëve. Duken si fjali të përgjithshme, teknike, teorike, por në fakt është e vetmja zgjidhje që ne të kemi mundësi të rrisim shkallë, të rrisim automatizim dhe të ulim kosto. Jemi drejt një tregu për bashkimin evropian, drejt një procesi që nuk mjafton të jetë vetëm i ndodhur në letra, me ligje, duhet të ndodhin në terren. Dhe në territor sot ka një formalitet të shtuar, i cili vjen mes kontratave të munguara të fermerve, përpunuzve apo tregtarve. Sa i përket shqetësimeve të fermerve për çmimet më të ulta të produkteve bujqësore të importit, ministra Adenaj theksoi se në Shqipëri sipërfaqet e mbjella janë të vogla, ndryshe nga vendet e rajonit, çka rrit kostot. Ministra zhvilloi një takim me bletërritësit e Korçës dhe fermerët e Maliqit. Shohim tani zhvillimet nga rajoni. Banorët nga fshati Çajla i Maqedonisë së Veriut, nga ku kishin origjinën prindrit e një 19 vjeçari të dyshuar se po planifikonte sulme terroriste në tre koncertet e këngëtares amerikane Taylor Swift në Austri, u shprehën të tronditur dhe dënojnë planet e të rijut me origjinë shqiptare. Një i afërmit të dyshuarit, i cili dëshironte të mbetej anonim, i tha Reuters se familja e kishte të vështirë të besonte lajmin, duke përshkruar të dyshuarin si një djalë të mirë që ndoshta duhet ishte manipuluar. Banorët nga fshati Çajla i Maqedonisë së Veriut, nga ku kishin origjinën prindrit e një 19 vjeçari të dyshuar se planifikonte sulme terroriste në tre koncertet e këngëtares amerikane Taylor Swift në Austri, u shprehën të tronditur dhe dënojnë planet të rijut me origjinë shqiptare. Një i afërmit të dyshuarit, i cili dëshironte të mbetej anonim, i tha Reuters se familja e kishte të vështirë ta besonte lajmin, duke e përshkruar të dyshuarin si një djalë të mirë që ndoshta duhet të ishte manipuluar. Zduhet sulmi nuk pi sulmi zvjen asgjon zvjen pi sulmi. Me imit njerëzit kote kote, së është kjo punë. Do me thonë, si janë njerës ta që i bëjnë sulme terroriste. Mendoj që së është njeri, asgjo që jetë. Që kjo? Shtetas i Austriak me origjin nga Maqedonia e Veriut Beran Ali u arestua në orët e para të sëmërkurës gjatë një operacioni policor në shtëpinë e tij në Ternitz, një qytet afër kufirit hungarez. 19 vjeçari, i cili kishte postuar një video në internet duke rrëfyer komplotin, la punën e tij më 25 korrik, duke u thënë njerëzve se ai kishte plane të mëdha
raporton agjencia lajmeve Reuters. I dyshuari kohët e fundit ishte shfaqur me një pamje ndryshe dhe kishte konsumuar dhe shpërndarë propagandë islamike në internet, bën të ditur zyrtarët e sigurisë duke shtuar se ai ishte zotuar për besnikërinë ndaj shtetit islamik, por gjithashtu kishte simpati edhe për Al-Qaedën. Trupi pajet i shtetasit Kosovës Faton Hajrizi, i cili u vra nga policia serbe në muajin korrik, u kthye në Kosovë. Autoritetet po kryejnë procedurat mjeko-ligjore për identifikimin e tij. Hajrizi ishte arratisur nga një burg në Kosovë më 6 korrik dhe u akuzuar për vrasjen e një policisë serb dhe plagosjen e një tjetri. Autoritetet në Prishtinë njoftuan mbërritjen në Kosovë të trupit të pajet të shtetasit të Kosovës Faton Hajrizi, i cili u vra në Loznicë të Serbisë. Pas mbërritjes së trupit të pajet të shtetasit të Kosovës, institucionet përkatëse të Republikës së Kosovës po kryejnë procedurat e mëtejshme mjeko-ligjore për identifikimin dhe verifikimin e tij, njoftuan autoritetet në Prishtinë. Një ditë më parë, autoritetet në Kosovë njoftuan se Prokuroria e Qarkut të Beogradit kishte dhënë leje për tërheqjen e trupit të pajet të Hajrizit. Ky institucion tha se avokati i familjes Hajrizi, Arjanit Koçi, mbështetur nga zyra ndërlidhëse e Kosovës në Serbi dhe ambasadori Jetish Jashari, po kryenin procedurat e tërheqjes së trupit të pajet të shtetasit të Kosovës nga morgu i Loznicës për të sjellë në Kosovë. Hajrizi u vra nga autoritetet e Serbisë më 19 korrik. Ai ishte arratisur nga një burg në Kosovë më 6 korrik dhe u bë i dyshuar për vrasjen e një polici serb dhe plagosjen e një tjetri në orët e para të 18 korrikut në Loznicë, qytet në pjesën perëndimore të Serbisë. Ministri i Punëve të Brendshme të Serbisë, Ivica Dačić, deklaroi në korrik se autori i dyshuar i policit u vra në vendin e quajtur Banja Kovilača, pasi autoritetet serbe kishin qenë në kërkim të tij që nga vrasja e policit. Lajmin për Faton Hajrizin e mbyllim këtu këtë edicionin informativ. Për mos harroni, për informacionet më të fundit mund të shkoni në balkanue.com për të informuar me ngjarjet më të fundit nga vendi dhe nga bota në korale. Bashkë do të shihemi në edicionet e radhës informative, deri atëherë, miropafshim.